pas 119 cimeve, me foto dhe me video të bërë nga Partia Demokratike dhe të përgjinjështruara me turp nga Ministri e Brendshme, nga Ministri e Brendshme, nga Kryeministri, sot jam në emër të Partisë Demokratike për t'ju treguar edhe një tjetër se sa lehtësisht gjenden këto dëshmi trëmbidhëse të mbjellës Shqipërisë me drogë, me kanabis sativa. Drogë e cila mbjellët me bekimin e Ministrit të Brendshëm me marrjen e 30% për çdo rrenj nga ana drejtuese të policisë, para të cilat shkojnë drejt për drejt tek Sajmir Tahiri, tek Edi Rama. Sot kjo është një dëshmi tjetër se si sovraniteti i shtetit është dorëzuar në celula terroriste, në celula trafikante të cilët shfrytëzojnë popull, një popull të mirë, një popull të lënë në mjerim, një popull të lënë në varfëri nga kjo qeveri për të shfrytëzuar për mbjellje droga dhe për të shfrytëzuar për punë me para të pakta. Kjo nuk kërkon ligj të ri. Kjo kërkon vetëm vullnet politik, kjo kërkon vetëm çmontim të bandave në qeverisje, kjo kërkon vetëm çmontim të krimit të lidhur me pushtetin dhe pushtetit të veshur me krim. Koha e Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit kanë mbaruar.